Kompania telefonike Wiko, e cila ka pushtuar tregun francez me shpeci të madhe, ka prezantuar telefonin e rritë mençur që do të ketë një çmim të jetë favorizuar. Telefoni i lirë Wiko OS i vjen me një ekran prej 3.5 incësh, me një kamerë 2 megapiksel dhe ka sistemin Android. I pranishëm me 5 ngjyra, telefoni në Europë ka çmimin prej 70 euro, por britanikët, aty ku ka dalë si fillim në treg ky lloj telefoni, u treguan të ngadalshëm në blerjen e tij, sepse ata preferojnë më shumë telefonat e shtrenjtë që kanë gjithsesi performanca pothuajse të njëjta me Wiko OS-in. Por vendet si Kina dhe Franca tashmë kanë filluar blerjen e këtyre telefonave me çmim të lirë.